Că ești prea cu timp. E shëfti, zhvën dashuria edhe për qafën. Ja pra, është Shën Valentini sot. Në takon me e pudhur. Me e pudhur. E pudhur, e? Mjaftoi shikimi i parë që Ibrahimi dhe Pia të vendosnin të martoheshin, falënjohjes nga një shkes. Thashta shof një herë. U pam, u përqy, mori fund puna. Në punë ishte, i lezeqëm ishte, i ri ishte. Se mos ta pranoje mu? Kështu që na puqi gjaku edhe u bashkuam. Unë jam 76 vjeç, im shoqja 78, kështu që dashuria nuk pyet për mosh, për mosh. Vitet e para të martesës nuk rezultuan të leta, por dashuria i mbajti fort. Për 10 vite me radhë ata nuk u bën dot prindër dhe vendosën të birsonin një djalë. Thon drejtën, unë 10 vjet nuk kam lindur. Dashuria nuk të le më ndarë kur je i dashuruar ta më mësini dashurumit. Atëherë unë pse? Pse të bën një këte për të ndarë gruan? Pas taj menoha, thash, unë dhe ti, marim një fëmijë, thash unë. Pas birësimit ndodhi mrekullia, ata u bën me një djalë tjetër. Kry 2 vjetët lindi djalë i vogël, e mu bën. Edhe unë këndoja në vëshuje, trëllëllu, moj trëllëllu, që është fahje që bosh me dy. Edhe kam qenë shumë e këtur kërë kisha kalamajt. Dëshuria, respekti dhe komunikimi kam bajtur gjallë prej 50 vitesh shkëllqimi në sytë e tyre. Me humor ata kalojnë edhe zënkat që në qift janë të pashmangshme. Mos më vënë mërë burë. Që vënd i 20 vjetën bërria tjetë jetë, 4-5 ore kështë i bërtas për në gjërë këshumë. Se përshemë, duhet vetën dyqanë. Qënë ke pak gjeloze? Urdhë? Jo, me jo, gjelo. Kështë si jemi, të mojë? Që gjithë kam. Falim dhejë.